Grykderdhja e lumit të Shales në liçenin e Komanit është kthyer në një nga destinacionet më tërheqëse lumore të Alpeve Shqiptare. Izoluar nga majat e larta, rrjedha e vrullshme ujë të kaltër të Shales i ofron aventurierëve një panoramë nga ato që ngjajnë me Tajlandën e largët. Rruga për të shkuar deri në këtë panoramë të mrekullueshme është disi e gjatë, por jo e lodhshme, pasi është e larmishme. Lumi i Shales është një atraksion i ri, i cili ka pak kohë që ka filluar të frekuentohet. Ai tërheq vizitorë me ujin e kristal dhe natyrën e mrekullueshme. Lumi i Shales më ka pëlqyer shumë. Është hera e dytë që vi, faktikisht, dhe më ka pëlqyer shumë, qoftë për natyrën që është e para, që është shumë e bukur, edhe mund të soditësh dhe të relaksohesh pafund, dhe për një ambient edhe për argëtim, përveç se për të bërë plazh apo për të shijuar ujin në ftohtë. Do vini sërish? Pa tjetër, mendoj çdo verë. Mu më pëlqyen vargat dhe uji i ftoftët. Malet ishin shumë të bukura, kanë shumë natyrë këtu. Po, është një vend super dhe sugjeroj që të vinë disa moshatarë të mi këtu. Ky bum turistësh në dy vitet e fundit i kanë nxitur vendasit të përfshihen në industrinë e shërbimit dhe akomodimit e të kërkojnë mundësi zhvillimi me nisma që do të financojnë bujqësinë e zonës në mënyrë që vizitorët të shijojnë prodhime vendase. Aty ka edhe një bar të vogël të ngritur nga investitor vendas, ku shërbehet vizitorëve. Interesant është që këtu ka nevojë përsëri për çështje të sigurisë, për çështje, pra jemi në përmirësim të gjithë parametrave, që për çështje sigurie, çfarë do malli që ti jesh duke transportuar në këtë formë, pra teleferiku, ziplani, çfarë do, ka një koeficient caktuar që del nga llogaritet. Kur bëhet fjalë për njerëzit, menjëherë ky koeficient shumëzohet me 5, pra siguria e njerëzve rritet shumë. Për këtë arsye dhe përveç hapësirave të betonit dhe këto që janë bënë standard shumë të lartë, kavoja është marrë në Gjermani dhe gjithë ripat, kokorja, dorashka, gjithë pajisjet janë marrë në Gjermani nga një firmë shumë prestigjioze. Janë tre investime të cilat aktualisht janë shumë keq për zonën dhe duan zilur dhe nuk zilen dot pa ndimin e shtetit. E para është rruga, e dyta është udhëtimi me varka. Shteti duhet ndihmoj me kredit bukta që varka të jenë në formën e anijeve transportit të njerëzve, jo siç janë aktualisht, dhe treta është energjia elektrike. Është diçka bukur se shef çdo vit edhe më shumë që vendi zhvillohet, jo vetëm që i shtohet turistët për zhvillohet, sepse më mend prej para pak a shumë 7 viteve ka kanë vetëm një bujtinë vogël, ta shohim që janë të rritur turistët sepse vendi ofron më tepër, përveç që ofron një restoran për ofron edhe vend akomodimit, ka akomodim shumë më shumë se sa ka pasur para, ka shtretin më tepër, ke mundësi që me fjetë edhe i natë në lumin e shalt. Ke mundësi me bë gjëra të tjera atraktive sepse tash ashtu edhe shërbimet arktimit, sepse ka edhe gjirë më kuaj, ke një zipline, ke një kanoa, ke një shazon kumula sepse është edhe vetë lumi i veçantë. Njerëzit mund të marrë me ballë plazh këtë vend. Pra është diçka veçantë që edhe në mal është një lum i bukur, një lum i kaltër që mundesh me ballë turizëm. Janë lumin shart sepse normalisht e gjen natyrën, e gjen edhe veten. Gjithmonë e kena ftu turistat, jo thjesht në bani një gjurmë var, por në fjet lumin e shalt, sepse natën lumin e shalt është shumë magjik sepse i jeni majt maleve kur duket një siluet prej maleve duket sikur ke vetëm lumin edhe yjetësi, por shoqë i ftaj gjithë secilin më ardh me shiju lumin, me shiju pyll, me shiju male, me shiju dhe qillin. Edhe pas disa orëve shëtitje në ujrat e kthjellta, plazh në zhavorin lumor, dhe një drekë të shishme në qetësinë e natyrës së gjelbër, vizitorët i hipin sërish varkave të vogla për të promovuar rrugën e kthimit, e cila gjerpëron në përliçenin e Komanit, duke u kthyer në një ndjesinë ndryshe, të një peizazhi të rrallë që nuk e gjen askund tjetër.